Cuși povien, cuși povien, Sofi! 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 Pocuie, mi cuie! Pocuie, mă cuie! Pocuie, mă mama! Ha! Eu vedi tași, ar eu lasi e tishpir. Ne, în cik shuk. Ja me ruf, în cik shuk. În cik shuk. Ha, mi, wow, me zi pritën, mi, me zi pritën. Më kam barur, e kam full bateri, full kapaciteti. Sofi, pa, hajde, mă mama, pun një cik, se më kam marrë mali. Wow, se më avarin fare dhe të jepi për topin. Wow, o, Sofi, pa, hajde, mi më puq, pak se vdicja për ty. Sofi, ha, me ty, i cik, e bi, ndalemi cik të, ja, ndalemi cik të Ariola. Da, wow, që të bëhet gjeloza e qelboja. Wow, po, wow, mi do më pusë shi cik mi. O, Sofi, sa e bukur është bërë. Sofi, Sofi, jam këtu, Sofi. Wow, ma, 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 kjo Sofi shta e vari. Sofi, hajde lozim, sot, hajde lozim. Sofi, wow, hajde Sofi, gati. Gati, Sofi, gati e bi. Gati, Sofi, gati e bi. Hova, Sofi. Bravo! Bravo! Sofi? Mama, e zgjidhim Sofi? Gati e bi? Gati? Gati gota? Gati! Bravo, Sofi! Bravo! Shka si këtë mbër? Bravo! Hajde i thot, hajde! Hajde i thot! A shikur që ka kam se zedi? Ebi? Hëmi, ka pejtë ka njëla? Lëshu e topin, Ebi, lëshu vi Ebi. Ebi, lëshu topin, halo. Ebi topin, halo, topin. Lëshu topin, mama. Bravo, bravo, gati, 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 Sofi. Bravo. Aman, moja, aman, moja, aman. Ha, hai si shkom kejnë e si këtë latë, s'kam braba, ha. Ha, ma, ma, ma. Gati. Gati? Gati! Edhe jepi mbra pas i gjorre. Dhe kjo nuk dërzohet ke imbe, e shkon as i shkon ka mbra pa. E kapi jepi, e? Jo, dërzohet dhe e kap. Sofi! Nuk e nuk e nga të mom, përse, nuk e nga të mom, përpare antë, të ashtë se nga të mom. Ja, ja, e lëshoj, ja, e lëshoj. Ebi, lëshoj të apim, ne më lëshoj të apim.